e pabesueshme, analeshi në një lidhje me arsimin. Në fillim të muajt shkurt, emisionit ju bashkua një djali ri me emrin Arsim, i cili tërhoqi me njëherë vëmendjen e vajzave. Ai ishte konkurenti i parë me origjin nga Maqedonia. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por gjatë prezantimit të tij, Arsimi tha se prej vitesh jeton dhe punon në Zvicër. Mirë po, asnjë nga këto nuk i tërhoqi më shumë vëmendje vajzave se fakti që ai ishte një baba i një djali 3 vjeç. Arsimi tregoi se ai ishte baba i një djali 3 vjeçar të quajtur Leon. Madje ai zbuloi një tatuazh në krahun e tij ku kishte gdhendur portretin e vogëlushit. Arsimi tha se djali jeton me nënën e tij në Zvicër dhe se takohet me të vetëm gjatë fundjavave. Pikërisht i vogli u bë shkak që Arsimi të lërë përfundimisht emisionin. Ai tha se do të largohet për shkak disa arsyeve private. I pyetur më tej nga Bora, ai tha duhet të kthehet në Zvicër për të bërë disa vizita djalit të tij. Mirë po më njëherë pas largimit nga emisioni, ka marrë vëmendjen postimi i tij i fundit, ku ish konkurenti ka bërë në Insta Story. Një vajzë i ka bërë një dhuratë kaq domethënë se Arsimit. Një unaz që e ka lumturuar shumë. Ai ka publikuar një foto me dorën e tij dhe unazën në gishtë teksa shkruan: "Nuk ka rëndësi dhurata, por mundi." Burime kanë treguar se vajza e cila ja ka bërë dhuratën Arsimit dhe në fakt po jeton një histori dashurie me të, është Ana Leshi, ish konkurente dhe ajo e emisionit. Këtë zëra i ka konfirmuar gjithashtu një nga opinionistët më në zot momentit, Meridian Ramçaj, i cili së fundmi ka zbuluar edhe të vërtetat e tij për prapa skenat e emisionit. Madje, fotoja e fundit e Meridianit me Arsimit në llogarinë e tij në Instagram është shkrepur nga Ana. Jo vetëm kaq, pushimi i Anës nga puna si pjesë e stafit të emisionit erdhi më njëherë me largimin e Arsimit. Duket se çifti ka vendosur të jetojë prapa kamerave historinë e tyre të re të dashurisë.